Në fjalën e tij, para Asamblesë Partisë Socialiste, që u zhvillua sot në Durrës, Edi Rama tha se puna për reformën territoriale duhet të vijojë me ritëm të lartë dhe me pasqyrimin e qytetarëve në çdo zonë të vendit. Gjithashtu kreu i qeverisë theksoi se është emergjente nevoja për depolitizimin e administratës zgjedhore, pasi sipas tij, Shqipëria mund të jetë sot i vetmi vend në Europë me komisione zgjedhore politike. Reformën zgjedhore kemi nisur nga puna, siç kemi nisur edhe për reformën territoriale, ashtu siç e thamë në krye të vitit të parë të mandatit, dhe duhet adresojmë me patjetër rekomandimet e OSBE-ODIR-it, por mbi të gjitha ne duhet ta bëjmë depolitizimin e plot administratës zgjedhore, duan apo nuk duan ata që kur mos daqin, sepse është një nga pikat më të turpshme për një Shqipëri që bëhet gati të hyjë në Bashkimin Evropian. Dhe ndërkohë, mbase ka mbetur i vetmi vend në Europë me një administratë politike të komisioneve zgjedhore. Ashtu sikundër, duhet patjetër të bëjmë çmos që rezultati të dali më shpejt. Dhe besoj që duke bërë këto dy gjëra, do të japim përgjigje shumë shqetësimeve që krijohen artificialisht, pasi kur them artificialisht nuk janë për mungesë të vullnetit ton, dhe që pastaj zmadhohen botërisht. Socialisti nënvizoi se shqiptarët duhet të informohen në mënyrë sa më të qartë dhe kapilare për procesin e integrimit evropian të vendit.